Ditën e sotme në orën 20 në Tiranë do të mbahet protesta kombëtare e thirrur nga opozita pak javë më parë. Me moton të bashkuar në betejë, opozita ka ftuar qytetarët të marrin pjesë në këtë protestë kundër qeverisë Rama. Dy kërkesat kryesore të kësaj proteste do të jenë një qeveri teknike dhe lirimi i kreut të PD-s Ali Berisha, i cili prej fundit të dhjetorit vijon të qëndrojë me masën e sigurisë arrest në shtëpi. Protesta e opozitës do dominohet nga diskutime të personave që i përkasin shoqërisë civile, si dhe e botës artit, por nuk do të mungojnë edhe fjalimet politike të kryetarit të Partisë Demokratike, Sali Berisha, dhe presidentit Partisë Lirisë, Ilir Meta. Protesta pritet të jetë paqësore, por nuk përjashtohen aktet e mosbindjes civile. Për këtë arsye, dhe policia ka marrë masa të shumta për mbarvajtjen e këtij tubimi, që pritet të nisë në orën 20, por sipas deputetit demokrat Klevis Balliu, do të jenë qytetarët ata që vendosin mbylljen e saj. Disa rrugë në qendër të kryeqytetit ishin të bllokuara që në orët e para të mëngjesit, duke orientuar trafiku në drejtime të ndryshme. Kreu i PD-s Ali Berisha në fjalën e tij përpara protestuesve u ka bërë thirrje të gjithë të rinjve dhe të rejave që të dalin në shesh dhe të marrin fatet e tyre në duar. Vet Berisha ka theksuar se sot është dita në cilën qytetarët e këtij vendi do të ngrihen me forcën e bashkimit të tyre dhe do të çelin dyert e përmbysjes së këtij regjimi armiqësor. Me qëndresën tuaj, me fjalët e oratorëve nga kjo platformë, ju jeni zhndëruar në një frymëzim të pashuar për mbar shqiptarët. Ju përcjellni në të katër anët e vendit shpresë, besim, guxim dhe qëndresë për një Shqipëri siç e meritojnë shqiptarët. Nesër është dita e vërtetë e shqiptarëve, është dita në cilën qytetarët e këtij vendi do të ngrihen me forcën e bashkimit të tyre dhe do të çelin dyert e përmbysjes së këtij regjimi armiqësor, tha ai.